textul al Biosyn. Ei. Al Biosyn cheamă fiica. A gjetëm. Al Biosyn. Hes një prape luna të qysh duat. Hajde. Po mos ma jep unë qytetarës për tu qytetarë. Pashtë ta peprishi lujen. Për policin. A? Unë e kesh policaj. Policaj. Kush për sikri që është të përgjët? Këtë një, luni që të është të gjithë. E kanë ndjau me luni. Në tyra në post. Shta për marë unë. Kesh e kërë. Që farë në fokë e kam. E dënë të që ke bo. Ju valoj. Më së më këshurë pra. A i këshurë atë letrat. Qytete në gjomë. Veç pak si këshyra, ne. Qytete në gjomë. Qytete në gjomë. Kërë që sa tu flajtë, Albi Jusë? Zgjohet mafja. Mafja mbyllë sytë. Zgjohet polici. Polici mbyllë sytë. Zgjohni. Albi Jusë? Albi Jusë, o, fi. Arsyja? Se bi ju ka skuqë ftyrat. Së është e vërtet. Albi Jusë gjatë ti skuqët ftyrat. Jam një qytetari thjesht. Nuk i e ju. Së ma hekë dyshimin të te. Kush trem? Të kush dyshan? E pëse po kishti ti po mështin me dyshu, vla? Mani. El Medina. Si jam. Si jam. Një jam një qytetore thjesht. A je, a parë. Albiose. Sështë. Albiose. Albiose, në televotim, unë e jam për El Medina. Albiose, dalë në televotim. Po? Të puna për lëka. Mbil në sytë. Hajde. Albiose është një qytetore thjesht. Sa po kini hebrar një qytetarë të tjesht? Shë e polic. Hyni në burgë, bëllit e vroj të bam. Shë po luet me të vejtë. Mafia kell me qina. Po. Hajde bojna pytje për gjitre. Ose pytje denim. Hajde. Hajde, El Medina, nisi aty. Pytje. Kushtrem pytja për denim? Menon mirë. Denim. Jo, pytje. Ja, denim kjo thëna. Jo, kështë thëna, denim a pytje, bëden. Hajt pytje, hajt. Hajt, hajt. Shkurt pytje për donë. Pytje për donë. Leje shkurtën, shkurt. A ki pëlqen për... Ha shkurt, ha. A kësht pi qika o qështë të pëlqen pi pëmjes? Në drejt me ka zu. Pa normal. Se të në gjokë gojnë kërë rënë. Në gojë edhe në sy e brinë. A thove a ko qika që të pëlqenë? Që të që të më rëna. Pi pëmjes. Po. E kësht? Një pytje ke. Pa një për të bëndit tash. Hajde. Kusha është, hajde, këthuje. Po jo, ka thonë po. Po jo, duhet kjo me kalëzu. Po, kjo duhet me kalëzu. Një pytje ke. Po ti abone pytjen për me kalëzu. Jo, në cili prej qikave të pëlqenë ma shumë. Jo, ako qikan këtë shpici pëlqenë. Ako qika që janë të mirë, ako që pëlqenë. Jo, ne, unë në tha qëtu mrena. Po, dhe që pëlqenë, apo? Po. Po, mërë. Hajde, të të është. Jo, ti këta është ki me pytë Albiosin, mas nëmë. Albiosin, pytja po svit, a thirit svit? Pytja të nëmë. Pytja po dënëmë. Hajt, pytja. A, ki për që...